ashtu si që ishte paralajmëruar më herët, kjo dil ka kufizuar qarkullimin e automjeteve brenda qytetit. Në Durrës, ky kufizim i qarkullimit të makinave ka filluar në orën 9 të mëngjesit deri në orën 15. Segmentet ku nuk është lejuar kalimi i automjeteve në këtë harë kohor kanë qenë Bulevardi Dyra, rruga Grigor Dursaku, rruga Aleksandr Goga duke filluar nga mauzoleumi i dëshmorëve dhe Bulevardi Epidam deri te Tora Veneciane. Në terren në këto segmente për të monitoruar situatën kanë qenë efektivët e policisë bashkiake. Ndërkohë, përveç rrugëve të përcaktuara ka vijuar normalisht qarkullimi i automjeteve në segmentet e tjera rrugore të qytetit. Këtë të diel, kalimtarët kanë pasur mundësi të shëtisin të qetë, por duket se tekat e motit, ku kanë bisedëruar era e fortë, ka minimizuar edhe numrin e tyre. Kjo nuk do të jetë diela e vetme ku qarkullimi i automjeteve brenda qytetit do të kufizohet.